Përshëndetje të gjithëve, duhet ju falenderoj të gjithëve me gjithë zemër që keni shprehur solidaritet edhe më keni pyetur pa fund për shëndetin tim sa i përket incidentit që ndodhi gjatë shfaqjes Zemërluana, kur unë rash me kokë, lavdi Zotit jam mirë, falenderoj të gjithëve, nuk kam as pasoja as gjë, shqyqyr, si që shikoni, jam mirë. Alelelelelelele mama. Halelelelelelele mama. Skibidi bidi bjok toro chok. Yop toro chok. Skibidi bidi bjok toro chok. Skibidi bada bada bada. Oh, Lachi boys. Izumazubizo. Azumazubizo.